Mos humnë të kaluar. Mos ndronë të ardhmë. Përqendroj mendjen në të tashmë. Ba, mamë, të ndosë të më registru në kolegjë. Po ku ashtu? Kolegjën, tjetër bude. Ky është kolegji për cilin kemi bisedu. Asnjë rrugë nuk është e gjatë, nëse në fund të saj të prend diçka e dashur. Kolegji Pjetër Budi, regjistrohuni tani.